Ka qenë për ditët e trashëgimisë evropiane, edhe për diri sa se cili vendi të regon traditat e veta kulturore në vendin e vetë, ashtu edhe ne kemi dashtë me të regu traditat tona, po kësaj radhe në qytetin e Pejës. Qyteti Pejës, edhe si shumë qytete tjera në Kosovë, ka shumë gjëra që duhet mu vizitu, si Mulliri i Haxhizekës, ose Muzeu etnologjik, ose Patriarkana Pes, ose Monumenti Natyror Malit të Rrugovës, etjera, etjera. Kështu që ideja ka qenë vizitor sa ma shumë me arme me vizitu këtë qytet, edhe me qenë të njoftum me këto pasuri natyrore dhe kulturore historike. Tjetër që ka qenë shumë rëndësi është me tregu që ekziston edhe një lidhje përveç autobusit ose veturës, që është treni, që e lidhë qytetin e Prishtinës me qytetin e Pejës. Me këtë edhe duhet sa ma shumë njerës me provu atë udhëtim, që me edhe me praktiku. Se ka shumë që nuk e praktikojnë asë njerë, po për këtë arsye edhe ju ka ofru mundësia, veç me po që është ajo mënyrë udhëtimit. Tila në për qytete tjera dhe në vendet tjera të Kosovës, mirë po ato ka qenë më shumë në kuadër të fakulteteve ose të projekteve studentore, mirë po kanë qenë shumë pozitive dhe shumë efektive. Këto ma mirë nështë ta mujnë me ditë ata që kanë qenë pjesë të projektit. Disa prej vizitave kanë qenë në anën e Mitrovicës, në Vushtre, në Shalë Bajkorës, në kullën e Isa Buletinit, në muzeun e minjerave, në Novobërt, etjera, etjera.